e humbi në liqe burrit nga Wisconsin I kthehet unaza pas 14 vjetësh. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një burr nga Wisconsin, I cili humbi unazën e martesës në një liqen afër shtëpisë së tij, e njëta ju kthye 14 vjet më vonë. Mike dhe Tracy Croning, të cilët kanë një shtëpi në bregun e Turtle Flambeau Flowage, pranë Mercer, thanë se ata po vizitonin ishullin e notit me fqinjet në vitin 2009 kur Mike humbi unazën. Qifti tha se bënin udhëtime të rregullta në ishullin e notit, por kur nuk gjetën asnjë shenjë të unazës. Shoqata Turtle Flambeau Flowage dhe Trude Lake tha në një postim në Facebook se një vizitor tjetër në zonë së fundmi gjeti unazën dhe ja dorëzoi shoqatës për të kërkuar pronarin e saj. Postimi ra shpejt në vëmendjen e Croning.